Historia e rëndë e vetëvrasjes së Bedrie Lokës ka marrë një tjetër kthesë. Ky është momenti kur policia e Durrësit i vë prangat bashkëshortit të saj Xhemal Loka, pasi dyshohet se 45 vjeçari e ka dhunuar bashkëshorten e tij në mënyrë të vazhdueshme, duke e çuar drejt vetëvrasjes. Pasi u kthye nga Greqia, Xhemal Loku e kishte kërcënuar me thik gruan e tij në prezencë të njërit prej fëmijëve. Për mediat, vëllai të ndjerës tregon rrëfimin e nipit të tij për dhunën sistematike. Më thot mua, më thon mua si daj se ta pa kap mamin si lecë ka hedh maçin, kemi shkuar në dush të vritemi, se unë di, unë e njoh se çfarë palesh e burrës tek. A dish dhe thot kanë ngel jetima, se jetima kanë qenë për herë, sot kanë ngelë për mom. Mes lotësh, Avdi Bushi shprehet se motra e tij nuk u vetvra, por ju mor jeta nga duart e bashkëshortit të saj. Mos më anxhini fytyrën, mos më ranoni me rrjetet sociale me TikTok. Motrën ma vrau burri. Do t'i lutem shtetit shqiptar zbërdhi çështjen. Se në qëfë se nuk dhe zbërdhi çështja, do t'u ushqit gjithme me ushqim. 23 vjetë martes, 23 minutat bardha me atë burë nuk i kapa. Taj burë nuk ka qënë dënua, e veç burëve ka qënë shish në biber, e në Francë, në Zvicër, në katër onë. E një shtatorë të merë për të pa nonën, u avdi ha. A nuk i kam mirë punë me Xhemalin. Një jetë tonë me dhonë, nuk ka pa ditë bardha e vajtë. Ndërsa djali i xhaxhait të viktimës pretendon se 41 vjeçaria është varrosur me shenja dhune në trup. Vaj ka shenja dhune ka ma pa vllajim. Doktori ka thënë se s'ka shenja dhune. Po, do ta nxjerrim edhe një herë nga barri. I ka pas këtu edhe këtu. Brenda shtëpisë Xhemal Lokës, policia gjeti dhe sekuestroi një armë zjarri automatik, një krohër dhe një sasi municioni luftarak. Bedrie Loka i dha fund jetës më 2 janar brenda shtëpisë së saj në lagjen Stalla të Sukthit. Fillimisht, u raportua nga familjarët se 41 vjeçaria ishte në një gjendje të rënduar psikologjike për shkak të një videoje denigruese në rrjetet sociale, që dyshohet se ishte postuar nga kushërira e saj në TikTok. Policia e Durrësit konfirmoi se në dhjetor të vitit 2022, Bedrie Loka kishte bërë një denoncim për profil të rrem të hapur me emrin e saj në TikTok. Edhe për këtë, nga strukturat e specializuara për hetimin e krimeve kibernetike, po kryhen veprime intensive për të identifikuar dhe vënë përpara përgjegjësit.